Themi në studio miq të dashur për të diskutuar në fakt në lidhje me aksidentet rrugore. Duket sikur media i kushton vëmendje edhe në situata kritike sikurse aksidenti që kemi parë së fundmi në rrugën e Kavajës në Mosgaboj. Pranë kompleksit Del Jorgji. Tek Del Jorgji, po afër zonës së 21-shit, po shumë e drejtë. Ndërkohë që sigurisht vazhdimisht e kemi patur në vëmendje të paktën të këtij programi edhe pjesën e kujdesit të vazhdueshëm për sa i përket rregullave të qarkullimit apo si sistemit rrugor këtu në Shqipëri. Dhe pikërisht për të diskutuar për këtë tematikë të tashmë që kemi të ftuar i cili ka qenë her pas here në programin tonë, tani më është të kthyer në një mik të këtij programi, duke na dhënë këshilla dhe her pas here edhe duke na kritikuar në lidhje me sjelljen tonë në rrugë dhe se si ngasim makinën. Kemi të ftuar sot zotin Islam Çibini, i cili është ekspert i sigurisë rrugore për të diskutuar pak për situatën në Shqipëri. Mirëmëngjes zot Islam, kënaqësi të kemi në studio. Mirëmëngjes, faleminderit për të bënë pjesë e sigurisë rrugore dhe ju nëpërmjet emisioneve që jepni. Faleminderit shumë, sepse duket se gjithsesi mbetet një nga çështjet më problematike në Shqipëri ku shohim edhe video si ato që pam ditët e fundit, të cilat padyshim trondisin. Mund të ishim ne zotin na ruajt një nga ata kalimtar. Duket sikur situata për sa i përket ndërgjegjësimit të shoferëve mbetet e rëndë në Shqipëri. Për sa i përket ju keni drejt këtu, është konstatimi i drejtë për arsye se don ne është vlem për dëshëruar don edukata rrugore. Megjithëse kjo është e përcaktuar në nenin 225 të kodit rrugor, edukata rrugore, don duhet patjetër të jetë formimi të ri me norma të përgjithshme dhe të krijoj don parimet bazë për sigurinë rrugore. Kjo duhet patjetër nëpërmjet programeve të posaçme që mund të bëj të aplikoj Ministria e Arsimit, por duhet patjetër një bashkëpunim midis institucional, midis Ministrisë së Brendshme, Ministrisë Energjetikës dhe Transporteve dhe don Ministrisë së Arsimit. Duhet dhe grupet e interesit. Sinergjia, është vështirë për të krijuar. Duhet sinergjia, e vështirë për të krijuar. Po, duhet patjetër, duhet këto programe duhet të jenë programe të cilat të aplikohen në gjitha shkollat, duke filluar që nga parashkollorët, në shkollën 9-vjeçare, në gjimnaz, edhe në universitet, me qëllim që të rinjt të krijojnë, të formohen për parimet bazë të sigurisë rrugore, për normat e përgjithshme të drejtimit të mjetit, për dorësit e rrugës, për njohjen e rregullave të qarkullimit rrugor, për sa i përket sinjalistikës së ndritshme, për sa i përket sinjalistikës vertikale dhe pra, horizontale. Pra kemi mangësi, jo vetëm jo, tek ata që ngasin. Kjo është mangësi e cila do kohë, por megjithëse don kodi rrugor është miratuar që në vitin 1998-99 në hyrin fuqi, kështu që u filloi për herë të parë, deri tani këto mungojnë, nuk është një mangësi që arrihet të plotësohet ky boshllëk nëpërmjet pra të rinjve, duke filluar dhe duke ja mësuar kodin rrugor, duke ja mësuar sjelljen qytetare në rrugë, si këmbësor, si kur jemi në biçikletë, si përdorues të përgjithshëm të ambienteve ku ka edhe makina, dhe kjo mund të bëjë dhe mund të krijoj shofer më të mirë, pra shofer më të ndërgjegjshëm. Po patjetër se ngulitet që në fëmijëri një mënyrë sjellje don që tije, don që ai kur të rritet ose kur bëhet drejtues mjeti, ai duhet di mënyrën se si duhet të rrijë në mjet, që është minimale, mënyrën e qëndrimit së dilë. Në mjet e dinë kështu. Rrin don shtrir, zgjasin dorën, zërin orën. Ai është përcaktuar me rregullore se si duhet të qëndruar ose si duhet pra, të bëhet. Pra mund të vendos gjë policisë e vendosur keq në makinë? Mund të të vendos teorikisht mund të vendos gjop polici nëse nuk je vendosur siç duhesh në makinë? Jo, nuk të vendos gjop se nuk është sankcionuar, nuk është përcaktuar dhe kjo është një mangësi në fakt në kodin rrugor. Duhet edhe mënyra se si duhet të qëndruar brenda në automjet. Gjithashtu është edhe mangësi edhe kjo që shpesh herë ne themi për shkakun mbet kontrollin e drejtimit të mjetit, shumë drejtues mjeti. Po humbja e kontrollit të drejtimit të mjetit si është si përcaktohet, duhet përcaktohet patjetër me një dispozit të kodit rrugor. Pavarësisht se u bën ndryshime, domethënë ishin të domosdoshme ndryshimet që u bën kohët e fundit, por lidhin për shkakun gjatë praktikës, për shkakun ju e keni vënë re vet, për shkakun shumë drejtues vjet, për shkakun hapin xhama dhe nxjerrin këmbën nga xhami, ose qëndrojnë mbi kofnë, ose marrin kafshë shtëpiake nga baxhaja e makinës. Po, baxhaja e makinës lart, domethënë tavani i makinës, ose marrin kafshë shtëpiake ose që hapin xhama duke qëndruar, ose
kthejnë kokën majtas ose djathas, duke bërë bizeta me këmësor, ose me pasagjerët. Pikërisht kjo është shkelja kodit rrugor, do është një tregj vëmendje gjatë drejtimit të automjetit, por dispozit të posaçme për këtë nuk ka. Do është domosdoshme që ky nen duhet të rishikohet. Cilat janë shkaqet kryesore të aksidenteve në Shqipëri? Po kryesisht shkaqet kryesore të aksidenteve në Shqipëri dhe në gjithë botën janë domosdoshme shpesia. Shpesia do në rrit shkallën e masisë së dëmit, jo vetëm dëmi material. Shpesia sepse i pëlqen shoferëve adrenalina, sepse... Pa tjetër, sidomos moshat e reja, për shumë një domosdoshme 18 deri në 30 vjeç, edhe pak më lart, për shkak të adrenalinit për moshës dhe për të duhur në opinion që... Po kur ecën shumë shpejt nuk dukesh, se ikën aq shpejt sa. Gjithmonë ja them edhe miqve të mi, se unë jam nga ata që i them vetes që jap makinën si gjysh. Vetëm kur ke makinë të bukur, kur ke makinë të shtrenjtë, kur ke makinë që ke bler. Kur ke bler për të parë, pse ecën shpejt? Shpejtësia mbetet një nga shkaqet kryesore. Pa shpejtësisë është parakalimet e gabuara. Ne infrastrukturën që kemi në vendin tonë, për shembull, dom për shkak të parametrave teknik të rrugës, nuk krijojmë mundësinë parakalimit normal, do të thonë që të parakalosh duhet patjetër të kesh një hapësirë të nevojshme. Duhet të shikosh, do të thonë, jo vetëm mjetet që ke përpara, do të thonë, ka mjetet tjera në sensë kundër që lëvizin apo jo, po duhet të shikosh patjetër dhe mjetet me pasqyrën prapashikuese nga mbrapa, që të kesh distancën e nevojshme, do të thonë, largësinë dhe pozicionin e mjeteve të tjera që vijnë nga mbrapa mjetit. Se kështu ka ndodhur dhe aksidenti në tunelin në Kuks, ku po, para pak muajsh, po. Ishte parakalim dhe shpejtësia theksuar e mjetit që ishte nga mbrapa. Tani konkuronte midis parakalimit dhe shpejtësisë zonë kundravati atje dhe shkaku teknik i aksidentit. Pra një nga arsyet kryesore është shpejtësia. Që do të thotë se to vije re don që kemi është problematike në fal për ndërprerjen e aksit në rrugor nga Fushkruaja për në Thuman. Po. Ku shpesh herë don ndodhin aksidente të rënda për arsye edhe për shkak të trafikut të rënduar. Shpejtësi në fakt, ajo si rrugë nuk ka shumë, po ka parakalime shumë të këqija. Në 90% e rasteve për shkak të parakalime të gabuara. Unë shpeshherë marr pjesë në grupin e timor që ndodhin ngjarje me dëmtime shëndetësore, dhe do ndodhin para fakte, njëri nga drejtuesit e mjetit është futur në parakalim të gabuar, se nuk e lejon parametrat e rrugës, nuk është gjirësia e rrugës, që mjeti që është përpara të hapi rrugën, dhe ky të ketë mundësinë që të parakaloj në korsinë e krahut djat. Ai patjetër do kalon në korsinë e majt. Në momentin që kalon në korsinë e majt, ndeshet me mjetet që vijnë përballë. Pra parakalimi dhe shpejtësia mbeten në dy shkaqet kryesore apo jo? Cilat shkaqet? Përveç kësaj kemi edhe ndryshimin e korsive, kur për shembull, nëse kemi në rrugë interurbane kryesore, je me dy korsi, atëherë do ndryshimi korsisë nga krahu djathtë në domaj. Shumë që ta vëmë si shumë konkret shpesher... rrugë interurbane, cila mund teorikisht duhet ta dish. Në rrugën, për shembull, Fushë-Shkruaj këtë është rrugë interurbane dytësore, edhe shpesia maksimale lejuar është deri në 80 km në orë. Kurse në rrugët don interurbane, kryesore si që është rruga Tiranë-Durrës, ose Durrës-Rogozhin, që ne në popullore themi autostradë, në këto rrugë, për shkakun kur jemi me dy korsi, kjo është ndodh jo vetëm për mos mbajtje distance, do on shpesh herë për shkak të mos mbajtjes distancës nga mjeti në mjet, por edhe nga ndryshimi i korsive, për shkakun shpesh herë do on çuna të rinj, mosha të reja drejtues mjetit pa përvojë, parakalojnë në krah të djathtë. Parakalimi në krah të djathtë nuk lejohet. Vdekje prurës. Po, do të bën shkak të aksidenteve të rënda. Atëherë këto ishin, le të themi këto ishin masive. Pra ato çfarë ndodh në rreth për shkak të fundit pasojë është pija alkolike, domthonë është pija alkolike, por shumë ka ndodhur aksidenti i Vlorës që ishte domthonë me pasojë aty, ishte edhe pija alkolike, domthonë që ka ndodhur ajo që më ishte me. Kjo tek meshkujt apo edhe bota femërore ka të njëjtat shifra. Në përqindje më të madhe janë te meshkujt, domthonë për pijet alkolike. Nuk bëjnë durim shoferët shqiptar? Kam punë. Tani flasim pak realisht edhe për pjesën, le të themi, sociale të këtij fenomeni të aksidenteve. Janë të paduruar shoferët shqiptar? Për shembull, parakalimet në Fushë-Shkruaj që po diskutonin deri më tani. Kjo sepse duan të ecin shpejt, duan thjesht të avancojnë, duan apo kur thotë Arioni kanë dasma. Apo është shteti që duhet siguroj, le të themi, kushte pak më të mira, rrugë pak më të mira, etj, etj. Këto janë të dyja, do në konkurojnë, e para njerë që do nga vetë natyra, do në
moshat e reja shpesh herë do demonstrojnë pulsionet e egra, do në ecit në mënyrë të acaruar të egrë dhe në kushtet saktuara. Dhe kjo patjetër je bëhet shkak për aksident, edhe për shkak të volumit të trafikut të rënduar ndonjëherë shpesh, do kur shpesh moshat e reja për shkak kanë trafik të rënduar në segmente të caktuara, rrim për shkak me kohë të madhe në trafik për shkak të volumit. Atëherë kur kalon këtë segment rrugor, menjëherë ai për të arritur në destinacion të duhur ose kohën e duhur për të arritur, rrit shpejtësinë për të arritur në destinacionin ku ka ndërmend. Mund t'i kafe, mund t'i ketë dhe punë. Ose mund t'i ketë punë pa tjetër. Para pak ditësh, për ta bërë pak më të butë bisedën dhe për ta t'i dhënë dhe pak humor, përshkoja për të darkuar në një ambient në pikërisht në atë zonë, dhe më thoshte pasageri, ma shkull, më thoshte, pa, etë shikë, se ti setë së më farë, etë shikë, thash, ne do shkojmë për darka, po të në hanë halbën, që do të thotë, njeri ju do të ketë pak, do të ketë pak logikë. Aja vlenë që të umbasi 10 minuta që rekore, ko nga jeta e ti për të shkuar, atia, po të umbasi jetët. Po në këtë sens, po. Ndo jo, doja t'jepja fokus edhe gjendjes në qytete, sepse ne po flasim për rrugët, le të themi, të cilat janë shumë trafikuara, po shumë incidente ka patur kohët e fundit, edhe brenda qytetit, kemi rastin autobuzit, kemi rastin e disa autobuzave më sakt që janë incidentuar, dhe gjithashtu kemi pas dhe rastin e para pak ditve. Dhe liceu artistik pati një të rastin. Ja, rastin donë që kemi një humbjet donë theksuar të kontrolit drejtuesit të mjetit dhe aftësit profesionale donë lëmë përdëshuruar nga drejtuesit mjetit cilët presupozohet që ka një klas, një kategorie të lartë, si që është klasi D, në këto rastin donë mjetet e shërbim publik, që duhet të pajisem me këtë loj le drejtimi. Dhe në rasin konkret në edhe, aty dohën ka qenë në rasin e autobuzit në rrugën Bajram Suri, vëndi i parkimit, i qëndrimit të autobuzit ka qenë i zënë, pra betë shkak edhe një parkimi ka buar, dohën ndoshta ne nuk lesojmë që... Hapse autobuzit dohën dhe të parkoj aty ku është? Jo, dohën ndalone për ishe stacion autobuzit për të marë pasagjerët. Po, po si ishe detyruar, por të vëndi stacionit autobuzit ishe parkuar një mjën tjetër, dhe kjo nuk ndaloj të vëndi caktuar, të vëndi qëndrimit autobuzit, po ndaloj në korsin e mesit, se ishe është me tre korsie. Po, qartë. Në momentë që ka ndaluar aty ka marë pasagjerë, pasi ka marë pasagjerë, ka mbyrë dyrët, ka vazhduar lëvizit, nuk ka vazhduar drejt, për shkak se trafikut dhe ka dashur për të kaluar në kursin e krahut të majtë. Ka kryer një manovër të gabuar, duhet të qëndron dhe drejt, do në prisë pavarësisht se kishte trafik, ka prerë timoni majtës, në momentin që ka prerë timoni dhe ka vazhduar, është përplasur me ato veturën që cila ishte në kursin e vetë. Po si ka përfunduar në lanë, këtë nuk ka rritë ndodhë. Në momentin që është bërë kontakti, mi disë dy mjetëve, para kolpi i autobuzit, me faqen ansore të kraut dhja të ato veturës, pasaj a i ka umbër kontrol në vënd, ka umbër kontrol në drejtimin të mjetit, nuk ka frenuar. Pra shoferi autobuzit nuk ka frenuar. Shoferi autobuzit, do në ka vazhduar lëvizjen, ose ka dhënë gas, dhe ka dalë mbi trotuar, e ka sposuar ato veturë, ato vetura ka qenë në skarpatin e lumit të lanës, kurse këy ka qëndruar siç e patëm në foto midis. A ka patur një numër të shtuar të aksidenteve këto kohët e fundit, apo thjesht është diskutuar pak më shumë dhe duket krijohet ideja? Tani do të referuar statistikave të policisë rrugore dhe statistikave që ne e njohur, do të tremujorin e parë të vitit 2022, në krahasim me do të tremujorin e parë të 2021-shit, kemi një ulje të ndjeshme të aksidente automobilistike, qoftë me pasojat të rënda, kemi 8 të vrarë, më pak se sa në vitin 2021, dhe numri do në rreth 58 aksidente me plagose të leta dhe të rënda, më pak se sa vitin 2021. Kjo sigurisht është arritje dhe e policisë rrugore. Janë 60 veta, po, do në që është arritje. Po, në këtë sens, gjobat pin uj, apo shoferët shqiptarë, le themi, nuk ndërgjësohen? Po, i lanës nuk pjet. Apo shoferët? Po, gjobat nuk ndërgjësohen shoferët? Sigurisht kanë efekt pozitiv, por kanë efekt pozitiv, do në më shumë, atere kur një punojës policie, do në është i aftë nga anë profesionale, dhe është, do në i njohë, do në që njefë mirë, do në legislacion i rrugor, dhe duhet të aplikoj pikrisht masa administrative ndaj atyre kundravajtës cilët janë problematik.
që bëjnë kundravajtje që janë vërtet burim rreziku. Se nuk mund të merresh për shkakun me kundravajtjet anësore, dytësore, të cilat nuk ndikojnë shumë. Kupton, por shërbimet e policisë rrugore duhet të fokusohen më tepër tek te shpejtësia, te parakalimet e gabuara, mos mbajtja e krahut, sidomos në kthesa, domthonjë që duhet patjetër që të mbash krahun e djathtë, në rast se nuk qëndron në krahun e majtë Karagjazës, patjetër që bësh burim potencial për aksidentet. Dobro? Çfarë duhet të ndryshoj për ta përmirësuar gjendjen për sa i përket aksidenteve rrugore? Po mendoj në radhë të parë duhet edukimi, duhet fryma, duhet një opinion dom për të gjithë, on ashtu siç ju jep një emisionin televizive që shërben sigurisë rrugore, duhet të gjithë institucionet të cilat do ngarkohen me do për zbatimin e parimeve të sigurisë rrugore, sidomos autoriteti rrugor për sa i përket rrugëve, sinjalistikës vertikale dhe horizontale. Gjithashtu Ministrisë Arsimit, Drejtorisë Përgjithshme të Transporteve, Drejtoria Përgjithshme e Transporteve, patjetër ashtu siç ka filluar me këto këndet e edukimit rrugor për fëmijët ose për ndryshimin e infrastrukturës dhe për marrjen shpejt leve drejtimit, për marrjen e leve të qarkullimit ose pajisjeve me targa e të tjera, duhet fokusohet patjetër mendoj unë për shkakun për ndryshimin dhe për të parë kohën e dhënjes së dhe pajisjes së një kursanti me leje drejtimi. Për shkakun për leje drejtimi të klasit D, do një drejtues mjeti i cili ka patent, ka leje drejtimi të klasit B, për 11 ditë merr leje drejtimi të klasit D. Do kemi 8 ditë të kështu, 8 ditë praktik dhe 3 ditë teori. Kjo është një kohë, do një relativisht e shkurtër, pa mjaftueshme për të arritur do një aftësitë profesionale. Atëherë po ju bëj pyetje të drejtë për drejtë. Shqiptarët thamë nuk kanë informacion mjaftueshëm, po e tregojmë ne nëpërmjet bisedës që po bëjmë, pra duam që fëmijët të shkojnë dhe të mësojnë që në vogëli dhe në vegjëli që të mësojnë cili është kodi rrugor, cilat janë sjelljet e tyre që duhet të bëjnë. Po si ka mundësi që të njëjtët shofer shqiptar, të cilët nuk sillen mirë në rrugët tona, që parakalojnë djathtas, që kalojnë me të kuqe, që futen kundravajtje, kur shkojnë në Europë, janë shofer shëmbullor. Pra as nuk i thuajnë rregullat, as kalojnë me të kuqe, as nuk e mendojnë të futen kundravajtje. Edhe ku qëndron problemi në këtë handicap të vogël? Këtu qëndron problemi mendojnë te edukata dhe formimi. Se përveç sa që thonë ju, kjo është e drejtë, dhe të formimi dhe të nënvlerësimi që i bëjnë ligjit, se sfidojnë ligjin, duan bëjnë diçka. A pra, që në kemi edhe, pak në karakter të tjilë? Po, të karakter jemi këshu, jemi të formuar edhe me frikë. Për shumë edhe një letër që për shumë që mund të keshë në dorë ti në doganën, për shumë të azëm në doganën e Kakaviz, kur në tokën shqiptare e merë edhe në tokë. Kësa kalon aty do në tokën greke, do mundohet për shumë të ajtë të koshi i perë. Imbeturinave. Dhe ky fenomen shihet edhe tek ngarja e makinës. Edhe ngarja e makinës shuhesh, domthonë e drejtojnë mjetin në mënyrë të acaruar, në mënyrë të egër, domthonë parakalojnë, xhirojnë gomat. Si mundet edhe forcat e policisë të fillojnë ta edukojnë qytetarin që të jetë në një farë forme edhe pak më shumë frikacak në tokën shqiptare, pra ta respektoj pak më shumë ligjin se ndoshta të dhëm xhepi, ose unë di që po do ta godasësh një qytetar, goditet e xhepi. Po, unë mendoj për shkakun përveç sa kur janë trafikant droga rion goditës sa duash te xhepi nuk do reagojë. Po dhe në për Europë te xhepi godasin ata prap frikan. Përveç masave don që duhet marrë policia, mendoj që duhet ripar don te don psikologjinë shqiptare. Don ata nuk e kanë problem për shkakun këto që don që kanë makina luksoze dhe kanë një gjendje ekonomike don të mirë për shkak të baballarëve të prindërve. Duhet patjetër për shkakun që përveç masa administrative gjob që kjo nuk ka munguar. Ishte patentës për shkak. Ishte patentë kjo që nuk ka munguar nga policia rrugore, domthonë edhe shpesh herë domthonë kohët e fundit domthonë ja marr masa të tilla, do ja rritur masat administrative ndaj kundravajtjeve të tilla, por duhet patjetër qoftë që të zgjidhet në mënyrë permanente domthonë në gjithë territorin e Shqipërisë, jo vetëm në Tiranë, por shumë ose në qytete saktuara ku zbatimi domthonë i rregullat e qarkullimit rrugor është çik është më kërkuese se sa në rrethet e tjera. Por kjo duhet të zbatohet në gjithë rrugën, se shumë në rrethet e tjera për shkakun nuk vjen tripi sigurim, po të vësh re për shkakun. Po shumë e vërtetë, qytetet të vogla nuk vendosin. Në qytetet të vogla për shkakun s'u bën pështyve, po kjo duhet patjetër që po ja, meqense morët shembullin e ripit, qëndrojmë pak sekonda këtu.
Në Shqipëri, para 10 vitesh, ripi ishte turp të avia. O, doan... Sot ama është këthuje, le themi në 90% të rasteve, në një edukat të përgjithshme. Që thot, Shqiptarit po t'i vësh gjobat majme, sepse me gjobu bë ajo, nga 2.000 lek u bë, 30.000 lek u bë, 60.000 lek. Na tani na 50-150.000 lek të vjetra. Pra, mos vendosës gjobën sot në Tiran, merë 150.000 lek, potencialisht merë 150.000 lek gjobë. Atere, nëse ti e vendosë edhe kalimi me të kuqe, e vendosë 1 milion lek, futje në kundravajtje e vendosë 2 milion lek, që do thot, ta masi mirë shoferi, edhe ai me lek shumë, ta masi mirë për para se ta bëjat manover. Do të thotë që mund të ketë një rezultat si që shte i ripi. Me dushimet e reja që janë bërë për shumë me kalimi, për shumë me semafor të kuq, duke mos respektuar sinjalistikën e ndryshme, donë në kodin e mpash, me dispozitat e kodin e mpash, në ishte me pezullim dhe lesë drejtimi dherë një 6 muajt, anë ja kam bërë, donë, për herë të parë, është bërë me gjopë dherë një 20.000 lek. Gjë që pra 400.000 lek. Okay. 400.000 lek, gjë që mendoj që nuk duhet ishte bërë, se dhe aksidenti i në rrugën e Kavajës me semafor të kuqish ai, po pavarësisht për shumë kurrë ka për herë të parë aplikohet gjob. Se kështu e ka dispozita për të aplikuar gjob. Pra, ishte përveç kësaj, që të mendoj që për shumë të vetëm gjob. Duhen parë do masat e tjera ndëshkuese dhe shtrënguese. Duhet patjetër në psikologjinë shqiptare, se këtë duhet të thosha, është do nuk e ka problem pagimin e gjobës se sa bllokimin ose sekuestrimin e mjetit. Duhet patjetër që këto masa administrative të shoqërohen me bllokim mjeti që të ketë atribut punojë si policist kur shikon një veprim jo normal të drejtuesit mjetit siç janë për shkak paragalimet e gabuara ose që janë ecje me shpejtësi të theksuar, nëse shpejtësia e lejuar është 40, ai ecë me 130 me 150 km/h. Da i këtyre sjelljeve do në... Duhet këtë opcionin dhe duhet këtë sankcione, duhet këtë sankcione, duhet këtë plosuse për blokim në mjetë. Se në moment që i blokon mjetin, a i para opinionit, ose para shokve të ti në lagje, ose në grupin shokjëror të ti, do në... Ka një dënim. Ka një dënim, do në shokjëror moral. Se 400.000 lek që nuk i bëndë dëmë. Ise në jere ka dhe për krenari për këtë pjesë, më morën patentën dhe shive kush jam unë. Për të i kësaj, ndalemi pa konkretisht e krasti i rrugës së Kavajës, sa mund të ketë qënë shpejtësia e këti shoferi? Shpejtësia e shoferi nuk ka qënë shumë e theksuar, për të shikosh video me kujdes, shpejtësia mesatarisht aty duhet parë, se duhet nga pike kontakt dhe grupi e timor, duhet parë nga pike kontaktit që ka bërë me dy këmësor dhe me karosën e fëmijës, deri te pika e ndalimit. Deri të ku ka përfunduar pozicionin përfundimtar i mjetit. Dhe kjo hapësirë llogaritë për të nxjerrë shpejtësinë saktë. Po me sa vura rreon aty shpejtësia rrend aty te 50 km/h. Nuk ka është ndonjë shpejtësi shumë e madhe, por aty më tepër ka elemente të tjerë, po. Kishte elemente të tjerë, ishte tregja e vëmendjes. Tregja e vëmendjes ai ose ka qenë duke folur në telefon ose duke bërë bizet me pasagjerin tjetër. Ose më doon duke marrë me fëmijë, se kishte edhe fëmijën e tij në cilindrin e pastë. Po fol që mund të ishte edhe nën efektin e drogës. Po, ka qenë nën efektin e lëndëve të narkotike, të drogës. Që edhe ato mund të ishin ato që ulin patjetër që përqendrimin. Po, përqendrimin. Doon përveç doon lëndëve alkolike, doon të cilat doon ndikojnë në sistemin nervor qendror dhe psiqikën e drejtuesit të automjetit. Ulin kohën e reagimit, do nuk funksionon, do në qovë se ti kohë e reagimit dhe zakonisht është 1-1.2 sekonda, kur përdor alkohol, edhe 2 sekonda, 3 sekonda, dhe nuk i përsepton drejt situatë, dhe gjithashtu dhe jej që ku libruar, dhe gjithashtu dhe bje dhe shikimi, vështrimi, do nuk e këtë qartë, nuk e këtë pasë për të përseptuar drejt një situatë saktuar, dhe për të vepruar në momentit dhe në kohën e durë. Me gjitha të duke se këtë drejtues i mjetit kishte patur disa paralajmërime dhe më parë përse i përket shkeljes së vazhdueshme të qarkullimit rrugor dhe prap ka vazhduar qarkulloj, le të themi, në për Tiranë, derisa ja ku finalizua. Vetëm mos ta japim prap videon se më duket shumë e rëndë dhe nuk do doja që ta shija prap, është dhe mëngjes. Dhe u finalizua me një aksident shumë të rëndë edhe për një familje. Dhe rastet të tilla ka plot, djem, sidomos djem, dhe kërkojnë djem, sigurisht ka dhe vajza pa tjetër, por janë djem dhe ata cilët vazhdimisht abuzojnë duke të reguar forcën e tyre, si që njëpen dhe të fortët, lartë e bosh me makinat të shtrejnëta, të cilët nuk duan të adinas për polici, nuk duan të adinas për shteti nëse ka një të tilë, sigurisht, dhe përfundojnë pasaj në situatet të tilla. Mos duhet që në rastin kur merë disa paralajmërime të caktuara, pastaj të kalojnë edhe në masa pak më të rënda, sepse në qoftë se ti ke kaq shumë precedent?
Jo, në këto rase për shumë, brënda 5 vjetë, kishe 8 masa administrative. Kjo nuk është se ka qenë problematik, po do në varet, do në qa kundravati ka bërë, do në mund të këtë qenë parkimi gabor, ose në këtimi gabor matës ose djatës, ose për shumë, do në si qishe për rasi konkret, do në që nuk e ka me pezullim të lejes drejtimit. E ka do në aplikon në masët administrative. Pra policia nuk të shkoj mbi atë të qka i lejon ligji? Nuk kalon do të, do në referohet kodit rrugor, qa njeni ka shkelur, në basë ati njeni, dhe dispozite që ka shkelur të kodit rrugor, aplikohet masa administrative. Qëpa rezikon këj shofer sot në Shqipëri? Jo konkretisht ai djali, po një djali që themi që ka kryer një vepër si ai? Po do në si masa administrative, do në masa administrative ishte do në 1 milion lek të vjetra do në si gjob dhe 2 vjet pezullim të lezë drejtimit. Po kjo është vetëm masa administrative e aplikuar nga policia rrugore. Këtu kemi të bëjmë pasojat të rënda për jetën e shëndetën qytetare. Kemi do në 2 plagosje të rënda dhe 1 plagosje letë dhe fëmijës. Mund jetë plagosë dhe letë fëmija atit, kështu gja i në bajë përgjësi. Ne dim që në Shqipëri në përgjësi nuk para bëjmë burë këta njerës, po potencialisht qëfar mund të rezikon të një qytetar me një akus të tilë? Êshtë me heqe lirije, është me burë. Heqe lirije së në rrasë kërkërët është derin 5 vjetë kjo, 5 vjetë derin 10 vjetë, kur ka 2 plagosë të rënda dhe më shumë. Kur ka shumë një vdekje dhe një plagosë të rënd 5 vjetë dhe 20 vjetë, është një masë e rëndë, do në duhet të rinë, do në dhomat e izolimit, drejtusi mjetit, pra këtë djallë potencialisht rezikon 5 vjetë e burë. Prandaj do në që mjetit nuk duhet përdorë, do në nuk është për të argëtuar, është një mjetit cili është burim aksidentit, dhe shdo njëri duhet të jetë do në i bindur dhe të ketë edukatë minimale, që kur i për në mjetë, i për në një mjetë do në cili është përgjësi, nuk është argëtim, se shpesherë do në qojnë si argëtim, shumë dhe e veprojnë në mënyrë të qregullë, dhe se nuk shpatën regullë dhe qagullin rrugohë. Nëse do respektoheshin këto që sa po thamë, pra do të shkonte në burgë, zotria, jo djali në fjallë së më se njo, do jetë ligjë që da gjukoj, po flasin për një rast potencial. A i ka dhe rethanë ndoj se ka përdorë dhe lëndë narkotike, do në përveç kësaj, do në... Ka një agravant tjetër, po, do në ndimon të nëse një djali, zotri, burë, vajz, do të bëndë atë burgë në Shqipëri, do ndikonte të opinioni publik, do ndikonte të këngarësit e makinave të ata që japin makinës? Pa tjetër, do në tjetër, po këto raset të tila për shumë, se kjo vazhdojnë do në procedim penal, do në përdo kohë dhe kjo përshkak të kohës të nevojshme që duhet në prekurorit dhe në gjykat, po pa tjetër unë mendoj për shumë që raset të tila duhet të publikohë procedimin penal me qëllim që opinioni publik të njifet me masën e dënimi që bet i drejtusë mjetit, cili ka abuzuar në një flagrante, do në mëzbatim në regullat qarkullimit rrugor. Ishte pikërish në këtë rast kalimi me semafor të kuq. Faleminderit, ishte ky, apo jo, shkelja e këti soferi? Drogë, semafori kuq, mos vëmëndje në timon. Po, kemi 3-4 shkelje, dhe largimi nga vëndin gjarjes. Po, dhe largimi. Kemi largimi nga vëndin gjarjes. A i vërtet, ka marrë fëmijin e ti, po i ka dhëmë vetëm me nen të kodit rrugor, nen 187 i kodit rrugor, e ka të përsaktua qartë që një drejtues mjeti, cili përfshihet në një aksident, duhet të ndalojë dhe njoftoj e njerë, do është shërbimin shëndetsor, ambulansën, dhe pas shërbimin shëndetsor, do njoftoj policinë rrugore, me qëllim që të kryej veprimet në vëndin e njarës. Këto veprime ai nuk e ka kryer, është njësu pas interesit i ka marrë fëmijë dhe ka quar në spital, duke i lënë personat e tjerë cili janë përfshirë në aksident, duke mos ju dhënë ndihmën e kërkuar. Bëni kujdes njerëz, bëni kujdes të jeni të përgjeshëm për veten tuaj, po edhe për të tjerët që ju rrethojnë. Faleminderit shumë zoti Shqibini që ishit me ne sot në program për të diskutuar. Ndoshta herën tjetër të diskutojmë tema më pozitive, le të themi. Faleminderit. Faleminderit shumë, ishte shumë kënaqësi. Ne shkëputemi urgjentisht në këtë moment, kthehemi pas pak.